Allah i le bat, s'kan sa o kero, pro me flenj, ton notën, fërtanej, fërtanej, dritën dhe jetë. Kone ja, bote këto? Ja, vëzë të kërkush. Ja, ja. Vallaj, më rëkuj shqipar gjëndatën e gotë, me ta po gjumë edhe për ta kisha ditë, që bëhet që ashtu për të kalëzën baca, pa i nalë, në më ranë dhejtë sa atë që kisha lonë. Pa hajtë edhe pak, hajtë edhe pak. Se që po më bat? Au, ba, sa si ke pa, si ke pa gjua, si ke ndi. Jo, Allah, kun flet, vese di që jëmë që unë i herë, vese të kun pa të ushë ti të po shte nënë, që të... Allah, i bash me të galëzu drejtë, ba, ca bash matë në kry pas, gjatë natën e vatë, nuk i kome. Për si bojnë, që ashtu, që si vërë më këpa, di marë shka bo në... Pa, ku më e burë, ku më kalëzë? Bo në parlament, marë shka bo, vese... O, edhe unë nuk e dita, marë bacë, më në gjithë ditë në gatë, kesh në fushë, pa dje murë mirë në zetë. Edhe sot kesh ashtu në zetë, vishë dje e par dje, ke pranverë e vërtet. Edhe për t'kallëzaj të ashen me të dëpune për fushë, atë e t'u i dalë t'u i këshyrë, për kur i lodhën, po... Kur i rëdha edhe Elshova, unë e kishë për bëjt i shka krumë me Elshova televizorin, seancë, thot... E jash zakonshme seancë, e jash zakonshme shkrujka aty, ashtë më tha që, e, thash kamera për tu, që ashtu që shpër raportën, atin, ku po takohet me ata. Jo, pa i raportoj, e së raportoj, e ju e mi prova, për si qohen gjinja bacalok, e dalin për i minutë, e rrëthojnë krejt parlamentin, i qesin ato sena rap, Kosova është imit, ajo këtija, kjo këtija, kjo këtija. Kosova është imit? Dalë marë që ashtu i shkrujshin të parola, do sena, për të kalzoj drejtë. Jo dhe lejo, për më kapi edhe i fartute, se nashka i kem do vjetë, i kem përjetu dhe se në fështira për para, në adin e rrudhi moshkujt e zaviti e mojë, hojë, mojë, adin të najerë në ka shku që ashtu. Këshu është arrotull vetë në nëtë, edhe dulë, o, mojë, o, me sa e provon, jo, posh, zotën, o, Jakub Krasniqit, sa më i feshin e feshin Jakubin, mo, mo sa e provoni, se pëtëni me në këthuj 89-ën, kërë su për mu autonomia, o, kërë bo, kjo, o, jiv, po të kalëzoj këjshi, ma mirë me se me pa vete dhe ti që ta shqeqim vete, se ta në qëto fjallë, që shumë ujtë asë mi vullë. E ma, këshu e mu i e kumë me na i kumë, këto apë edhe? Ma, ma, këshu e me na kanë që vete, unë veç, e Allah, i bojë. Po ty ty në vetë, si ta kërim këto kanarin, unë e shkoj ti bjen flenë, në basë, pra unë 12 e gjysë, më do të diqka gjumë, i bo të e fërte poshë, fërte në tërë. Po unë jëmë ka të kalëzoj, shka u bo, edhe po të kalëzoj, u zbeja shimi, u bo, barë, si bora, kret, mu që usë që i ke? Heqë që lu i ke vendë, heqë që... Si që li ka drejtë me fotë, demokracia që të punë e ka? Po e une nuk jam marë kundër demokracisë, po të kjo demokraci me vërmak marë bacalok, po kjo ma me vërmak, po në nuk e di shka ka botë, edhe edhe me të kalëzu, a me si kinë lojme? Kom, kom. Hajtë bra bacalok, le të zomi, jërë se va lojmat në kanë lonë, krejtë. Qeveria miraton marë veshjen, tha që i falemdron kuvendin. Qeveria Kosovës miratoj sot marë veshjen 15 pikësh për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës e Serbisë, të cilës kuvendi mbrëmë me shumicë votash i dha pëlqimin përmes një rezolute. Kabineti qeveritare ka miratuar unanimisht marrëveshjen e arritur në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi në këmbledhje tha se një natë më parë me unanimitet të fuqishëm kuvendi i Kosovës dha mbështetje te masive të deputetëve dhe aprovoi rezolutën e propozuar nga qeveria. Për këtë marrëveshje që është e para me Serbinë dhe që është arritur pas 10 raundeve të bisedimeve, sipas Thaçit ka mbetur të diskutohet vetëm për kohën e implementimit të saj dhe akterët që do të bëjnë një gjë të tillë. Qërkëshi. Unë të e lezohë e mirë bëllë ta, kjo ka konë mas marveshës, mas sa ti vërmohë këtë që ju bonë parlament. Po po, që foli sot ashini, pas a foli sot. Unë e di që kjo marveshë që shpëtët bëtë, që ta shusha ka kapë menja bëtë.
Na i kem qit ku fejt ka ku duhet, i kem legitimu. Që ta gurë që i kem... Ne, se ku duhet, po ku i kena qitash. Se ku duhet, am ke thonë të mulla ku që i më po fejt. A, jo, pra, unë e po thamë për qitash, për që kjo marveshe. I kem qit gurët aty, e kem forcu që atë ku fi. E kem forcu që jo janë sa hi, e këtu përmrend, që farë bërlogi ka aty në veri përmrend, na, aty ka daldat, aty duhet shkon pak ma gatë, ty full, pa i valoj, marët ka zënë baca edhe dishka, bash zemra që ka shmu ka bo kuj kom një, sot Gjerman të i fole, kuj kom një Amerikante të i... Kritiki që të ja? Hajtë marë le zëmi me zuva në, pa i... Qave Gjermoni që ka kom një të i fole, valash. Shkoj me Ashton. Zbatimi marveshjes, pjesa më e rëndësishme e saj. Shefja për politikë të jashtme e BE-s, Catherine Ashton, ka deklaruar në një konferencë për media se zbatimi marveshjes së arritës mes Kosovës dhe Serbisë mbetet pjesa më e rëndësishme e saj. Ka pasur bisedime të gjata gjatë muajve dhe ata kanë punuar për të arritur atë që ne e quajmë marveshja e parë dhe natyrisht që zbatimi është pjesa më e rëndësishme e kësaj. Dhe nëse ata i përmbushin të gjitha elementet e kësaj marveshje, unë do t'i mbështes në të gjitha mënyrat, ka thënë Ashtonka. Jo, vëllaj, Ashton, veç e shala jo superfusin i Evrope, Amerike, botë, krejte, se këta me implementu ato, a i tonë implementim për me... Implementim, do me thonë, që a ka nënshkru, batë që tash me bu me vepër. E, vëllaj, veç një vërullë, qaj Gjermoni që a kam lidhë betë që nuk qëtë gjeshtë, asë nuk, se qërë sot kanë hecë punë, unë u gëzoha fërdë dhe për të shka. Sa u gëzoha, sa u idhënova, se mëranë manë qaj vërmak në parlamentat, i që Mëranë manë sëtë, men njëherë ja këshin dhonë dritën e gjelë për Serbisë me i në Evropë. Ka dole jërë, edhe Serbisë, edhe neve me i farë, se e vlora si të i kish ka përcu i kufitësët. Për së qenë, ma së qenë. O, ishë bo marë le trekë, pa ishë ku krejtë në parlament e Evropian. Ja, le dhova, fa me ministrin këto, me ministrin ato, gjysë ore me ministra e kumë ledzu me konë të akumë vlora si të akumë. E, edhe për të kalë zënë baca, men njëherë kanë livrit punë. Tu edhe këta që kanë protestua, që kanë valoj, duhet në demokraci, duhet me protestua, që duhet mu idhnu bashkër kosh. Unë u idhnova pak bukur shumë kënë për që të marveshi. Edhe për të kalëzoj drejt edhe baca, dhe i dikun se me mand mija, unë e për të më petë. Qa po më të ledzumë? Po për të kalëzoj kur këto parti, bip, me të dyqysh si pakic me protestu me. A me protestu duhet? Unë e për të kalëzoj... Kur jëmë qu sot natje, veç jëmë tutë, se unë tutë na me s'po bëhet t'i shka kjecë, kur jëmë qu sot natje, e kom ditë që nuk kush ku i rasi, ka gjo, jo, thuj gjo, sot, ma e mira, për këto sen dhe tjera, da është marmi pa dhe Serbia që kem në edhe kundar kësaj punë, jo, veç o vrapa, o bërë zote, natë merem ngërëke, po duhet me go marrë dikush, drangë me thonë, marrës bërë që shdo, edhe po të kalëzoj balë burni. A, kësher ma botë, se në që tash, kur t'ja lezoj jamnin. Gjermania kërkon njojen e Kosovës nga shtetet e këshillit evropian. Aj, mërë, këshjani... Atë kom faj, bre, posh, zotën që valoj, ku të fletë Gjermoni ka full Evropë. Pa që uverës, Gjermani, të ajo plaka atje ku kënej këshike që ke posë. Jo, këshike që ke posë. Qo mërë të Vestervelli aty pa i që plaka. Vestervelli, ko kush e ta kom Vestervelli, ti që aty ku je kun të nej. Jo, besa është e alaj bocën aj, hajtë mërë se e donë bocën aj. Po thua? Jo, Presidenti Gjermanisë tha se integrimi jep impulse të rëndësishme zhvillimit për antartë. A i kërkojt mëtej antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës, Presidenti Federal Gjermanisë u shpre pro njojës politike të Kosovës nga këshillin e Evropës. Për zhvillimin e mëtejshme të vendit integrimit në bashkësinë ndërkombëtare jep impulse të rëndësishme. Thaj, të hënë në një fjalim para asamblesë parlamentare të këshillit e Evropës në Strasburg. Pikërisht, për këtë unë dëshiroj që të gjitha shtetet e këshillit e Evropës të jenë të gatshme ta njohin Kosovën si shtetë. Tha presidenti i Gjermanisë, transmeton Deutsche Welle. Presidenti Gjerman tha se njerëzit në Bielorusi dhe në Kosovë kanë të drejtë të marrin pjesë në vlerat e këshillit e Evropës, si dhe në mbrojtjen evropianit të drejtave të njerëzit. Antarët e këshillit e Evropës janë të gjitha shtetet e Evropës me përjashtim të Kosovës dhe Bielorusisë. Pse ma përgjimë me Bielorusi, shka ka bëshme? Kjo ka thonë veç nga dyja sena. Gjermoni, ja? Po. Oaj, bre. Ka thonë, no, na duhet më gona aty, edhe Bielorusi, ja, ne, se po për neve ka thonë. A të kalëzoj, bre, di shka unë heqë, këtë kërëtarën e Gjermonisë nuk e në gjohë. Nuk e në gjohë, se... Jo, hajmë, guak. Marë pak në gjijet kjo, për të thëmë që si fotografi, kështu nuk e në gjohë, mi po. Si kështë A ku të volë Merkel, ka dhe caljok, edhe këve Zervelli që është ministrë jashtë. A mëse kina i në i shkrim mo? Po. Që po? Po, a më vetër mëse kita është po, që ha? Hajtë i erë.
Thënja e datës për Serbinë nuk është në rendite. Kush e thon? Çka Guido Westerwelle? Gjermani. Ministri jashtëm i Gjermanisë Guido Westerwelle i ka bërë thirrje sot Beogradit dhe Prishtinës të zbatojnë sa më parë marrëveshjen të cilën dy qeveritë e miratuan. Pas parafimit të saj nga kryeministri Gjergj. Kryeministra Gjergj duan që ajo që është pajtuar me Serbisë dhe Kosovës tani të vihet në zbatim, që të zbatohet vërtet në praktik, ka thënë Westerwelle, duke shtuar se dhënia e datës për Serbinë nuk është në rendite. Shefi i diplomacisë serbe ka lajmëruar se për dhënien e datës për fillimin e negociatave për antarësimin e Serbisë, këtë temë duhet të shtjellohet në qeveri dhe pastaj edhe parlamenti i Gjermanisë, transmeton Reli. Tani ta lezojë çto bëhet. Gjëja më e rëndësishme është që ajo për të cilën u pajtuan Beogradi e Prishtina të zbatohet. Kur dim rezultatet dhe pasi të zhvillojnë takimet ditëve në vijim dhe të shohim se si po pritet ajo për të cilën janë marrë vesh palët në të dy vendet dhe si po zbatohet, atëherë qeveria e Gjermanisë do të shkojë në parlament ai. Qërë sa mirë ka thonë Gjermani, se do në mi pa konkretisht shka ka bëhet tu. Edhe për të kalëzoj drejt, që tash nuk mu ikin këta, jo anë jo këne, se o bo mund një madhe kësa e shtonja, se shtonja ka e kes me këta, jo shkoni dhe në Beograd, jo këthenu në gjysë truk, se jo shkoni të ishtë të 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 Pasha zote më sunaj shigati me implementu këto sene, asë njën praktik nuk bëhet, se këta din me thonë po me dalë ju, po ta jo ki fort me unaj të krytë. E, këta mrena këtu jën kazirë, ta ishin që u Maroko i zhi, sot me do flamura, me do këta ndërit Mitrovicet e këshin mshelë që aty një 700 vetë adin, e me do parola e të iknu ma si shajkosht, ati që i kanë kështu. Që i karo sakicë? A, që i farë sakicë, edhe nërëshu i thonë, po si sakicë që ashtu të qësh. Ishin qëllë shumë muzikë popullore dhe këta knasën të i këty. Darin demonstrata në protesta me bodi shka e janë isin e këcejnë kollo. Për të vizit, kopen një këtë kësi knusat, as knusat jo si pullë, as knusi këcejnë me gardhë, hop. Fasha zotën, je bos këftyrë, dja, dje ka i përmenë do sene, trake, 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 për jenë bacë, a që shqytoni ju, tritë, në tripa. Në tripa. A, pacë. Mi ka mësu edhe tripa. Jo, ma jo, po. O, halloj, si. Po, më zërët, marë, jo më ka imësoj. Unë të të folë për protesta atje, ti pëthu. Po, dhe se këta, këta gabime kanë morë vese, përkujtojnë autonomie. O, hashim thoci, dilë kalëzoj që ka kanë morë, kalëzoj që i halojë në shtetë toni. Kush, jo, këta kanë lypë son dhe mu bodë shtetë krejt. Po, po, jo, president, jo, qeveri këshin lypë, jo. 5 ditë ndi, ti, a mi pjodo këtë bëllë? Jo, jo, mirë, mirë, jo, marë mirë, po e kanë punën e kontrabandë, që është misilë, që ata kamiona, që të droge, që të pa i kontrolu kërë kushtë. Qenjo për Krasniqin, ati që thoi i kam bo B, ka thonë nuk kam bo B presion, do me thonë, në seancën e së djelës. Asha, zotën, bashkë tim qitke. Jo, jo, që pëthot, Krasniqin nuk kam pasur presion në seancën e së djelës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, ka thënë se nuk ka pasur presion në seancën e së dielës nga grupet të ndryshme parlamentare. Ato që farë ka ndodhur në bledhin e jashtëzakonshme të legislativit, për krye parlamentarin janë brenda suazave normale të demokracisë, transmeton KTV-ja. Kurse shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci ka thënë se në seancën e së dielës janë të i kaluar kufit e demokracisë. I pyetur për dhënien e MSA-s për Kosovën, Krasniqi nuk ka dashur të komentoj duke thënë se ajo çështje është e Brukselit. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci ka mirëpritur dhënien e MSA-s për Kosovën. Këtë koment u bën pas mbledhjes së kryesisë së Kuvendit të Kosovës në të cilën janë diskutuar temat e seancave të radhës të legjislativit ku disa prej mbledhjeve të ardhshme do të kenë karakter për kujtimor. Qërkëshi, ma lexove se aty edhe për të kalëzoj kishe kevesi Jakupit e nuk pata derë se ka he kesë pra. Jo, kjo thasëm ka bo bejë, kërkosh, kënë që adi që sotë. A bashkë mundimin e malë që ma përmena Adem Grabovcin bashkë që o këput, her në fundë sale, her kry sale, her delke jashtë, her hike mrenë, se zaro shefi shefa, vë dhe. Po, kjo shefi grupit parlamentore, vë dhe. Edhe sa mu i hike mrenë. Sa deputet i kojë për DK-ja? Marë, s'ka di unë, sa i kapës. Se cilë duhet me shku aty me thonë? Jo, marë, nuk duhet me thonë se cilë, se unë nuk jam bashkë që ashtu, po s'duhet me thonë se cilë të që asë dash mu quaj për venë heq aty. Asë me livrit heq. Po, Qërbaca, ju ka jarona, ju dane, nuk duhet ashtu me ranë sy bash për krejt për ledin. Jo të shi, që që ka thonë, bash demokratike u konë promë. Bash demokratike, a i me konë. Pas ka thonë mirë, ja ka kalu demokracisë, dhe me matë demokracisë dhe demokracija i nabu. Ja, ja, ba, aqë së konë kur gjua jo, unë thash, mas i s'ka kërsit,
Huni, mirë po punë. Ja, ja, demokracia. Ja, s'ka. Ja, s'ka. Ja, më edhe kom pa me prom. Se cilë qohët folë në parlament, e folë tje, thot e mirë. Ty, kur zhjon, këtu shabu për shinë angdi. Jo, ja, jo, bra, po unë e kom pa prom që këtu ka marë frim edhe këtu demokracia. Unë edhe kom qef, bra, pa calok. Unë e veç nuk më ka pëlqy qëto që i folë a parë, se s'po du më i përsërit dyjarë. Ademi nuk më pëlqaj fërë të ju shëtit. Shko foli ati Aradin Kuqit në veshë, shko foli ati tjetrit, shko foli ati bile që shësit të i kashimi. Unë gjë marë burri fërë qëtu. Kuqit me nëma? Me thonë Ademi të marë. Pësa s'ku zona? Ha? Jo marë s'dija sune, hajtë grej, a kina i lajme. E, që për demokraci ku kem të folë, që nga ne? Vucic, biri im do të bëj vetvrasja nga kërcënimet për marrëveshjen. Mo, bra, burri fort, te kësaj tash kum dole të Vucic, po të ta vret me vetën. Je, qëri! Te na, alo, kërku shkërkon se ka kërcënu. Hajti jarëmarë në qa që o bo. Zvend, kryeministri i Serbisë, Aleksandar Vucic, tha se i biri ti, 15 vjeçar, që onë dhe thot se do të vetvritet për shkak të kërcënime që ka marrë në Facebook. Nuk kam fjalë me të cilën do ta përkëshuar se si biri im 15 vjeçar çon dhe thot se do të vritet për atë që ka pranuar përmes Facebookut dhe nuk e di çfarë. Dhe për këtë un jam fajtor. Për çka? Për atë që kam luftuar për serbët e Kosovës, për atë që kam lejuar të përfshihet pika 14 që ka par ulcën në OKB-n, për atë që nuk kam lejuar të ndryshoj pika 9 për komandantin rajonal, për atë që jam shtrirë në dyshemej duke mos dashur të pranoj të gjithë që kanë kërkuar, të gjitha që i kanë kërkuar, a është për këtë, për atë që fëmijët tonë u dëgjojnë porositë të tilla, tha Vucic. Ai tha se porositë të tilla askush nuk do dërgoj as nuk do duhet të dërgoj asnjë fëmijë dhe se Serbia bandi teske nuk do të fitoj Serbinë normale dhe të dinjitetshme. Për zotë, ku i zhim shtinë ka e lexove që ta vish pak më i tan mand se aty po të kalzoj drejt e më i tan mand që u shkryva, tha në dyshëme. Po. U shkryva në dyshëme të i kajtë. Du më doshë të planoj të gjitha që i kanë kërkuar po, të me këna. Piken 14 e zdi shka me këna. Po, mes mi përsëre të ashtë, une po ti kalëzoj që kam mëran men. Po, ma bra ku ishi, une fal, ti fal i dy fjallë. Po, ko ka shkryu në dyshëme, i shkryeti të i thonë, o, më një bra, o, po, 14 që në 9 që në të javë lypë. Edhe, ku qa bojnë ta masë tranohen krejt, ja për shefis në Facebook që i kanë shkru njën për gjithë ditë Facebook, nërojnë të atanët edhe kur gjo zbohet i që asë së marrën vesh për atë punë, i që asë lodhën, asë kalëzojnë bile për këtë punë, ajtë dëgri u që ka thonë, o përsh, zotën, mani bre, se jom shkryn për të i kajtë, për sërbë të Kosovës e për ato, që sa të dhemë shumë janë marrë kojshë. Fort. Ku a më s'kem farë? Po shkojnë pak se kur qyrë. Jemi në kilodhë në qëta. Nga i botë të ripa. Alloj, në kilodhë. Marketing. Term në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valci. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni gjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Koa Term, partneri juaj për cilësi. Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Hajde nuse mirë se vjen, këtu pan për ty po vjen. Sa për Darsma Platinum. Bën organizimin e dasmave, evenimenteve dhe kokteve të gjitha në një vend. Kapaciteti i salës 300 deri në 500 nuse. Zgjerimi dhe ndriçimi profesional. Zgjerimi me kamera televizive. Menyje lloj-llojshme tradicionale. Dhume veçantë me lodra për fëmijë. Jo vetëm e caktoni datën, por të tjerat i kryjmë ne. Ma e mira nuk ka fjalë, e ka marrë ma të mirin djalë.
shërbeti omël si amoreti shpia dridhët e kollët veni jo më mirë nuk kak si seni tonat mirë ti kom veti jëm produkti këti shtetin me arana në autobana blejsa du se kejti kona kësajtë më gjëm pashta qatë non numër një gjithë ko me kon ti matë mirë në shiove jëm prej kënej prodhim Kosove ka dhe drejta pët pëlqen lyp ku du se më kish do vene do në shmon kur te provone ma me ku gjë nuk këm dron hiq amoreti Mobileria Vivere. We are different. Mobileria Doni, likuidimi mall 20-30 e deri në 50% zbritje. Dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikujt. Kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Nxitoni që nga data 15 deri me 27 prill, karrika dhe trapezari, dhoma pritje. Zbritja vlen vetëm për mallin e ekspozuar në sallonin numër 2 në Fush Kosovë. Njoftim. Prej 4 muajit Mobileria Doni në objektin e ri modern mbi 1000 metra katror i cili gjendet në Prishtinë, afër kazermës Adem Jashar. Përshëndetje popullatë, u kthyn pjesën e dytë kanalit të parën, çfarë kesh mirë me bocin tuaj kallzu lajmet e promshit se mboni diçka me rak prom. E harrova më përshëndet krejt. Përshëndetje, shpresoj që keni kalu mirë këtë weekend. Nëse prom diçka, edhe dikush pi juve keni më shumë me mëjt pa xhom si bocin që më ka sill të natën te portenal. Jo, hello, unë të këshyra, po mabit edhe mu se është marrë më smirë thonë popullatës. Mastrikat është dite, është filimi javë se mineru popullatën, po të kalëzoj drejtë edhe ti, je bo bukur fërë, ti farë. Ndripa. Po jo marrë s'ka dërtë, mirë bëllë, brëkoj shqitë, me bje ka anin vetën si në shpitonë, është hishë rish lirë. Pa më ke thonë më ndonë si më koni jote? Po të bëllë, ca je hishë bra më s'ki dërtë, bra buri fërë, pa kina i lajmë mua, shaka bova kia. Se valoj me s'me kote, unë e bashkë të tana që të ulojme, unë nuk muj me i njekë, përpa që lëkë për bëfë shajrë, kështë i jetu im një mu, që a zëj drejtë. E liriti, pak vene. Jajo ka bojti një ligjerat në Universitetin e Oxfordit. He, përpa që lëkë, qërë ku është ku të rimnesha. Bravo i kofta, që është ligjerat ka majtë para... O, ka thonë aty, që që të ashtë ka? Hajtë lecëm e ajerë kujshi. Presidentja e Republikës e Kosovës, atë fete ja joga, mbajti sot një ligjerat në Universitetin e Oxfordit në Britaninë e Madhe. Me temën, rruga e Kosovës në shtetë ndërtim dhe ardhme asaj evropiane, thuhet në komunikatën e presidencës. Presidentja e joga u mirëprit nga drejtusit e shkollës për qeverisje balvanik të Universitetit të Oxfordit dhe ligjerata asaj u përcoll nga një numër studentësh dhe profesorësh në mesin e të cilve edhe studiusit e minior britanik Noel Malcolm dhe James Pettifer. Në përfundim të ligjeratës, presidentja e joga u përgjigj edhe në pyetjet e studentëve për zhvillimet në Kosovë dhe për proceset në për të cilat po kalon vendi, thuhet në komunikat. A, ja ke marrë dorën? Qërë kushin alu të arve që da kek se... Ti bëllë ki me ledzu, bile unë të flasë pak se... E që hanë në një lakë, mirë për vasë, ja thamë... Jo, bre, s'ka dertë, po unë i kam edhe do fjarë kështu që... Qërë, men një erë kjo në Londër atje në Angli, para studentave atje... Unë edhe po t'kallëzoj drejtë, nuk po di që është po marrë në guxim... Se para studentave, në Angli, para studentave... Në që mërë kjo presidente? Po, në dhe në atëfar qyteti, po s'po dija, po mu i spjegën sendet mira, që shë puna, besa dhe në gutë hujtë u i folë. A i njeri s'po mundë, që a i njeri s'po mundë në gutë vetë, bashkë mirë, mi regullu punët edhe mi thonë fjalinë që shduhet, jo në gutë hujtë. A i në gutë hujtë me bua mu abitë, nuk, në është ta fresë shqipë, ma. Ha? Ja, thane dhe në anglishtën. Ja, vallaj, më kalëzoj, mare unë, qërë. Vallaj, dhe ti, s'lehësem pa ditë, ku kështë kalëzoj? Jo, mare për më kalëzojnë mu, s'une... Kështë kalëzojnë unë, Albe? Jo, mare veti, unë ka pak qështu se unë ku të dalin këta tante të dalin jashtë, ti ha ke pak ku të delen verogja këta, po unë të tutë nga që gabojnë, po jo, në mësuhet, po hecin... A ne ka njëtë nga të veti, si të gabojnë, a ja thët,
këta me në janë në rejtë, që abonë, excuse me, I was saying, dhe me në... Po shi, që edhe na i lajmë, le të zama, se di, bra, di, po s'po di që abë thu që është në ngut hujnë, hajde. Kosova afër marrëdhënieve kontraktuale me BE-n. Sa zotën për në ta, ta shtanat mirat e zotën. Jo në ta, për në ta. Ja, ja, bashkë shtanat mirat e zotën. Ministria, qitaku takot me ministrat e punve të jashme dhe ministrat për çështje evropiane të shteteve antare të BE-s. Që ato ma herë që i thash, gjysore kum lezu me sa ministra u taku. A, shku, jashtë edhe kjo. Ministri i kjo, ministri aj, ministri kjo, ministri aj, ministr mu bogoja. A shku jashtë edhe kjo tila? Ministra Qitaku, po i vazhdojnë takimet me përfaqësuesit e lartë shtetëror të shteteve antare të BE-s, thuhet në komunikatën e kësaj ministrie. Sot në Luksemburg u miratua nga shtetet antare dhe raporti i përbashkët i parlamentit dhe këshillit për adresim e prioriteteve afatshkurta dhe të shqiptuara në konkluzionet e këshillit të BE-s. Para vendimit për hapjen e negociata për një marveshje për stabilizim asociem. Të djetorit të vitit 2012. Si rezultat u dorzua propozimi i Komisionit për këshill për të hapur negociatat për MSA, si dhe u mirëprit për pjeket e Komisionit për të negociuar një marrëdhënie kornis me Kosovën për pjesëmarrjen e saj në programet e BE-s. Malloj kujshi, bol mirë për të kalzoj drejt, që bashkë do gri edhe Evropa, edhe bota për një herë në therën atje, që të shëkan thirë edhe vlorën, për që të farë, a është liberalizim viza? Për që të liberalizim viza, neve liberalizimin Serbisë Evropë. Mas këty në të shedhe, na dikur ka dale, veç po të galzoj drejt, hapa, që shpo thonë, gjigant kanë bo, hapa, gjigant, për që ta u borë mujnë parlament, për që ta u borë mujnë se fillë këta hadeko. Dej që ta është na i fatën që... Kësot, kërë si shmonë këto? Qësh? Ja, ja, presidentja atje, kjo atje, një unë i kishku, nëjse... Kajtë kishin shku jashtë. No, është marë shuqëri, kanë thirë, dukri, kanë livrit punë, bra, kojshi është. O, mirë, bra, ka shkuan, veç për para, veç për para. Që edhe BBC-ja, po dojke ty me ti e milon lojme. Në me? Po. Unë e milon lojme ta? Jo, marë zdinë, ba, që a milon lojme. Vë që shtu atin, ka pak se për në mundojnë. Vë që ti më tjera dhe muta. Ane, ajt, ajt, ajt. Ditë, që kur të në atjera, dhe që ku me dilli bashkë 20 gradë në zetë o konë, edhe me ta kënoj që bashkë shpirtin, që 3-4 ditë, qëfar ditë o konë? Ditë, 365 ditë ditë, pa i ditë edhe në atë ko. Mustafa në ditën e tokës të shkolla e Gjelbër. Të shkolla e? Gjelbër. Kryetari i Prishtinës, isa Mustafa ka deklaruar të hënë nësot, dhe më thonë, se nëse dikush nuk e ka të qarë, se sa është punuar në Prishtinë, dhe qëfar është punuar në Prishtinë, është mirë të vi këtu të shkolla e Gjelbër. Në këtë lokacion... Në brego ishë rjerë, po ku që kjo shkolla gjerë? Se ti asë, në e ku? Sabin, me valoj. A ti pëse po thëmë, shkolla gjerë, pëse valoj ka mjëllë pëmë, bëllë, ka mjëllë që si mëlaje dhe thani ka marë bëngushtaj, në Italia, zdi ku, e kishë mush, bashkë të naon të ka marë. Gjerë breme ka bu. Hajtë erë. Në këtë lokacion dhe të bëj krasimin rrëthasoj si ka qenë para 4 viteve dhe si është sot. Mustafa deklaroj kështu me rastin e ditës e tokës, ku me këtë rast vizitoj shkollën e Gjelbër. Mustafa tha se tani jemi duke bërë përpjekje që jo vetëm këtë shkollë, por edhe në shkollë atjera të Prishtinës ti modelojmë gjajshëm si ke mi bërë në këtë shkollë. Të kemi një menaxhim të shkollave të punoj mirë me nxënës. Për ndër të ditës së tokës në mënyrë simbolike, Mustafa bëri mbëltimin pishës së shkollës. Jo, vëllaj, kujshi, unë për të kalzoj drejt, aj që përpjeket për Gjelbërim, aj që përpjeket për sene, mi ndërtu qytetin e vetë, jo veç Prishtinën, po edhe në për qytet e tjera, besa ku se kapë Biliqje, ku se kapë qëto, qëto bëhet edhe ma mirë, andaj, ka dukazini është fjellëte, pas pej për zërinë i dhe një stërë dështë, po ka dalje, mara unë për të kalzoj, duhet tënë kryetarët e komunave dhe Biliqje ato pjesë, andaj, kanë Gjelbëru me vetë, ja u ka falë zoti. Këtu me zërë disa ka i Gjelbërën. Badoj po, pa foltin për ta prashit për mirë. Pa shas zotën i kishë bo krejt gropa gropa të sheshi e kohën, më vlu këtë punë së është, vishë për para. A me së në, a ka zënë basë ti ka dole jërë, se të në që kjo punë, të në që kjo sanë që jo ka botë, a me së janë zjedit nga të kuna, a me së janë. E? Në shtatorja. Jo, besa. Jo, po, besa. E, ja nisin herët këta, s'ka der, qashtu, bilonasht. Edhe ma shpesh i kisha bo zjedhë, vish me darë me punë, vish me punë konkretë. Tre mujë, jo, tre mujë. Zdo një vjetë, sarë që të vjenë prame, i ratë zjedhë. Po, për gjithë pra ndërë. Po. Ajde dhe naj lajmë, bro, kështë i ta po afsha. A, kam një farë, lajmë i të gjyshë. Qërja dore në marë, qërja që shja bo dore, si... Po, qërë që po thotë, kërkohet masa shtes të sigurisë në lagjet e përzira të Mitrovicës. A ke?
Po e vesh titullin që ma lexova për burr atje, mas hini bashkë do grejë, herën janë 5 metungmat, janë Mitrovici, janë runu pak, edhe mas t'hin për njerë policia e onë, se ai komandantin e ty në kishin me bo aty. Komandantin e ty në ai me raportu komandantin e ta. Po që shmenove ti? Po ka darë që ta shumë ka mundona mi pik për pik me i marrë vesh këto, se kur e po apro në parlament flok, ja nisa mi këshyrë pikat ka pak. Se edhe u tash, mes me këshyrë pikat e me fol hava, nuk është bashkë mirë. A i zhume kejta, mos ka ikë në një? Ja, marë jo, edhe për t'kallëzoj drejt, mes me marë të rëfijëm, dhe një herë që ashtu, edhe pak le në zalli, në gurte, se herës mundi me jekë bashkë dukëri. Qitë një gurte atje në mezhë, e këtu mrena, ju tha baza anë fillën, le në berlogin, herë të cilët që ashtu ja. A i zhume pak. Zyrtarët e komunës së Mitrovicës kërkuan të hënën në takimin e Komitetit Lokal për Siguri Publike që të shtohen masat e sigurisë në veri. Ata theksuan se paralajmërimet e strukturëve ilegale sërbe për protesta dhe forma tjera të kundërshtimit kundër marrëveshjes së Brukselit mund të eskalojnë situatën. Kryetari i komunës Avni Kastrati tha se duhet të rritet prania e forcave të sigurisë në lagjet me popullat të përzier. Kërkohet një koordinim ndërmjet institucioneve shtetërore si dhe strukturave të sigurisë për të menaxhuar sa më mirë situatën. Ndërsa drejtori për mbrojtje dhe shpëtim Bexhet Bala tha se situata ditëve të fundit ka qenë më e tensionuar për shkak të incidenteve dhe veprimeve të strukturave ilegale serbe. Ditëve të fundit ka pasur disa incidente si sulme ndaj shtëpive në krojën e Vitakut, mandej barrikadat në hyrje të rrugës për në fshatrat shqiptare të Leposavicit, të cilat kanë lënë banorët për disa ditë të izoluar. Bola theksoi se në veri është vërejtur edhe një pranie e shtuar e pjesëtarëve të MUP-it, të cilët janë vërejtur në pika të ndryshme. Strukturat e sigurisë duhet të jenë më shumë të vendosura që të mbajnë situatën nën kontroll, ka thënë ai. Vallai kujji, çuja më tham, unë ngova pak ti fol këta që ta far priste që ty në problema, që ty në bandita, që kanë në veri, po të kalëzoj drejt, ta kanë marrë vesh pej parë promëshin që këta janë dekon për gjalli. Edhe ati kanë që letër djallit ati, jo të tabojmë kështu, jo të tabojmë kështu. Aty o ka ju nalët një farë hajnije, madhe i farë pishonje, se krejtë Evropa që tu është. Krejtë Evropës ju ka dalë të lëshë me që atë grush gjendë me 20-30.000 vetë në veri, herë që t'ja u zalin, herë nali, herë shtrypi për i gjipa u leksin, herë shtrypi për kvorin. Kishë marrum nga me atë zalë? Po du me thonë që këta e kanë mi zbuta, tonë ka dole, e kanë me folë, botë e dikur s'kanë me folë, heqë e dikur s'kanë me koftu heqë. A dishë të bon këta? A dishë kur t'vi musafere kërqarë të në thminja, të shpja, a dhe mo me loqë nga po, dishë kur t'vi musafere. Për thuj i bjenë të shri shukjanë? Aaaa! A, i bërë kërë i shita, pa, fshavajnë, qysha, a po shkojmë dhe pa? A marketinga? Ane, ane. Marketing. Mobileria Doni, likuidimi malë, 20, 30 e deri në 50% zbritje, dhoma gjumi të ndryshme, zbritje fantastike në të gjithë artikuj, kuzhina, të gjitha modelet, të gjitha ngjyrat. Nxitoni, që nga data 15 deri me 27 prill, karrika dhe trapezari, dhoma pritje, zbritja vlen vetëm për malin e ekspozuar në salonin numër 2, në fush Kosovë. Njoftim, prej 4 majit, mobileria Doni në objektin ri modern bini 1 metra katrori cili gjendat në Prishtin, ofër kazermës Adem Jashar. Mobileria Vivere. We are different. Hajde nuse mirë se vjen, këtu pan për ty po vjen. Sot për Dasma Platinum. Bën organizimin e dasmave, evenimenteve dhe kokteve të gjitha në një vend. Kapaciteti i salës 300 deri në 500 ulse. Zërimi dhe ndryqimi profesional. Gjerimi me kamerat televizive. Menu e lojshme tradicionale. Dhume veçant me lodra për fëmijë.
Jo vetëm e caktoni datën, por të tjerat i kryjmë ne. Ma e mira nuk ka fjalë, e ka marrë ma të mirin djalë. Shërbeti omël, si amoreti Shpia drillët dhe kollët veni Jo më mirë nuk kak si seni Tonat mirë, ti kom veti Jën produkti, këti shtetin me arona Në autobana, blejsa du se kejti kona Kësajtë më gjënë pa shas qatë non Numër një, gjithë ko me kon Ti më të mirë në shiove Jën prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta pëtë pëlqen Lyp ku du se më kish do venë Do në qmon kur të provane Ma me ku gjë nuk këm dronë hiq Amoreti Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion. Gypa Alloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi. U kthyem edhe pjesën e tretë, kanarit të fundit këtu unë edhe me Bocin. E kam edhe një lajmë për Bocin. Sulejmani i madhëreshëm tronditet nga dy tragedi. Zhumaj. Qaj që pëllun? Ashtë pa qefa? Jo mëre. Tem kryesore në sezonin e 4 të serialit Sulejmani i madhëreshëm dhe tjetë vdekja Sulejmanit dhe Hyremit. Dhe është interesante të shihet se kush dhe si do të zëvendësoj sultanin. Ku kun soja njës më sotani? Eu, ku i shim, bro, bac, pret, la dole, vre, eu, ku i shim. Mare, ane, ane, një gohë bacen, nërra ku i shim. Qërët, ka... Ku vesh pak se Sulejmani? Jo, mare, po që ku farë Sulejmani që i ka njës si të farë një kumpa, po ato pjesë të parat aty se kjo është kalzon një histori Turqis, një krenari, një luft, një endin baca, arsë që ke Sulejmani sultani? Që Jo, bro, baca lëk, po kë... Kë mirë bëllë, po dikur ardhën të e prishë ungujun me të femë në mërënda se ka këshirë baca mo, se lëllë për atë punë. Që se ka këshirë baca mo? Jo, bërë baca lëkë, po a një mirë bëllë për shatë zotën, po është ka... Shka po bëjke me ta? Që pas ka me dek, bash me Hyremi. Ajra, me të pas shpirti. Le pra pa qalok mshelles personet. Jo, me këshyrëm, që? Jo, bra personet e mshellet, ju thomë natën e mirë bëllas, mas i për diska Sulejmani. Ha? Hajt, bra pa qalok, hajt. Popullat e nderume, Natën e mirë sonë të premi edhe bacis, prese që kini kalu mirë, e nëse pro ma prap njëjtë në kohën edhe bacis këtu, ja, transmitojmë lojmet. Natën e mirë e bof që shijemi nëse pro ma kësme. Hove për ngove një, o mëre o mile vete, Se në lojme të mërë i bojmë vete Se në lojme të mërë i bojmë vete O prej kësaj pune Kaimale, wow,
se i qesi ma vau loj, me din ka e noj.